الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة فكشف الله به الغمة وتركهم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك أو زائغ فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله أجمعين وعلى الصحابة الغر الميامين ومن سار على نهجهم المبارك واقتفى أثرهم إلى يوم الدين وحشرنا وإياهم بمنه وفضله وتوفيقه في الجنة النعيم وهو أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فالحمد لله عز وجل përshëndetje që ushin pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi çdo musliman i cili ndjek rrugën e pejgamberit deri në përfundimin e kësaj bote. Të nderuar vëllezër, gjëja më e mirë që një njeri e kalon apo e humb kohën për të është dituria. Mirë, po dituria më e mirë është ajo që të afron tek Allahu, tek krijuesi i vet. Për shkak se çdo detyri tjetër e cila nuk të afron te Zoti e ka dobin e kufizume. Kurse detyria e cila të afron tek Zoti yt e ka dobin e pa kufizume. Për shkak se të mirat e asaj dobije nuk janë vetëm kësaj bote, po janë botës tjetër. Dhe pasi që të mirat e kësaj detyrie e cila të afron tek Allahu janë edhe për botën tjetër, atëherë detyrimisht kuptohet që këto të mira janë pa kufizume, për shkak se jeta në botën tjetër është e panjohur për neve, nuk i dim shumë detaje të saj, andaj edhe të mira dobi që do të na vinë me lejen e Allahut, nëse jemi pe xhenetlive, janë të panumër të dhe të paditura. Dietarët për gjithë diturive islame kanë tregu që dituria më e mirë dhe e cila është obligim për çdo person është dituria e besimit. Dituria e tauhidit, një shmëri se Allah të zogjel. Duke ditur këtë realitet dhe duke kuptuar ne si hoxhëllar spari, inshallah, pastaj edhe si xhemat, rëndësin e këti mesajji, kemi bërë një projekt të vogël i cili ka të bëj me sqarimin e disa librave shumë bazë, shumë themelore, që kanë të bëjnë me besimin islam, që kanë të bëjnë me tauhidin dhe që kanë të bëjnë me shirkun apo rrezikun e bërjes shok të Allahut azza wa jall. Nëse i merr i mediton profetët e Allahut azza wa jall, të cilët kanë qenë të dërguarit e tij në Kur'anin e shejt, e shes se mesazhi i tyre kryesor ka qenë njohuria e Allahut, thirrja për tauhid. Allahu azza wa jalla thotë: "Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula." E kemi dërguar në çdo popull, që ekziston sipërfaqen e tokës dhe në çdo popull që u zhduk më herët, kemi dërguar pejgamber. Çka ka qenë misioni i tyre? Ka thënë Allahu: "En'budullaha wajtanibut taghut." Misioni i tyre ka qenë që të adhurohet vetëm Allahu dhe të largohemi prej çdo gjë tjetër që adhurohet në vend të Allahut. Shumë për neve si musliman, ndoshta nga një herë ose kohë pas kohë, na vijnë në kokën tonë disa dyshime ose disa mendime që çështjet e besimit janë të njohura, janë ditura dhe nuk kemi nevojë më t'i dim apo nuk kemi nevojë më t'i përsërisim. Kjo është shumë gabim. Sidomos nëse jemi të lidhur me librin e Allahut, e kuptojmë këtë anë të gabimit shumë thjesht. Do të aceki dy raste për dy pejgambert të cilët të dytë kanë qenë pejgambert të dashur të Allahut dhe kanë qenë dosta të Allahut. Kush kanë qenë këtë dy? Kush kanë qenë dy prej pejgamberve që kanë qenë dosta të Allahut? Ibrahimi edhe Musa. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sa më çka thot vërtet thot Allahu thot um ka shpall mu si dosti ashtu siç e ka shpall Ibrahimin si dosti. E nëse i marrim të dy pejgambert
edhe i shohim vetëm në prizmën e Kur'anit. Vetëm në anën e Kur'anit. Pa shikuar shumë hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi. E dini të gjithë që Ibrahimi alayhi salam për çit tauhid, për njohshmërinë e Allahut, çka ka ndodhur me ta? Është hudhur në zjarr. Apo për shkak se ka mohu çdo adhurim tjetër ndaj dikujt tjetër përveç Allahut. Dhe ka ardhur gjendja aty derisa u hudh në zjarr. Kjo nuk është përfundimi i asaj që po duam të them. Kjo është vetëm një parahyrje. Do të thonë gjithë jeta e Ibrahimit ka qenë në luftim të shirkut, në ballafaqim me shirkun dhe pasoja të mëdha në jetën e tij për shkak të shirkut. Madje aq pasoja të mëdha saqë e kanë hudhur edhe në zjarr. E tash, disa për djetarëve i ka thonë Ibrahimit a.s. baba i tauhidit. Për shkak se ka luftu ndoshta për pejgamberë mas shumëti për një shmërinë e Allahut. E qka thot Ibrahimi a.s. kur elen, kur i ban dua Allahut a.s. o gjelë në fund tjetës ti. Thot Rabbi gjalni, thot o Zot, e thamë shqip, o Zot, mrua i mua, Rabbi, o gjënubni, o benije, e na'bu dhe lasnam. O Zot, më largo mua, mruj mua, edhe familjen time, nga adhurimi i idhujve. Kështu për thotë këtë fjallë, këtë doa, për banë Ibrahimi, baba i tauhidit, aj që mas mirë të e ka njohë tauhidin, aj që është hudhë në zjarë për tauhid, aj që ka luftu me popullin e vetë për tauhid, ai që i ka thy putat. Ibrahim alayhis salam tregon Allahu në Kur'an që i ka thy edhe putat. Kurse çka e bën duan Allahu azza jall në fund jetës tij. Fund jetës tij, pasi që e lën Ismailin, pasi që e lën Ismailin çave. Thot wa junubni wa baniya an na'bud al asnam. E lut Allahu largo mua edhe fëmijët e mi, pasazhet e mi që ti adhurojnë putat. Thon dietort dhe njëri prej tyre, një tabeini i njohur, thot për derisa Ibrahimi alayhi salam me gjithë historinë e tij që ka kundër shirkut dhe në thirrjen tauhid e lut Allahun azza wa xal që ta ruaj prej shirkut, atëherë çdo musliman pas tij duhet të frikësohet shirkut. Çdo musliman, kudo që është ai, sado që studion, për shkak se shirku thonë dietar tash shumë është i fshehtë. Për ata dhe pegamerës tam një pej lojeve shirkut, që ka thonën, mas shumë ti që i tutëm, umetit tim, është nga shirku i fshet. Ka thonë sahabe, qka është ta i shirku i fshet, e dërgoj Allah? Ka thonë, shirku i fshet është syfaqësia. Ka thonë, kur ngritët njeri, me falë namaz, jo për hitë Allahut, po për hitë tjerve. Me po tjerë, dhe kjo është shirkë. Dhe me thonë, nëse e marmi kuptimin e gjërë shirkut, atëherë ka mundësi gjitha punët, jo ka mundësi, po është realitet, gjitha punët e tona, njëtën tonë, kanë të bajnë ose me iman, me besim, ose me shirkë. Kjo është rasti i parë. Rasti i ditë me dostin e dytë Allahut Azza wa Jall, me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, me njerin më të dashur të ti. Allahu Azza wa Jall ja dërgon një ajet, një mësim për gjithë muslimant. Thot, le in e shrekte, le jahbatan në ameluk, wa le teku nënne min el khasirin, Belillahi fa'bud wa kun min ash-shakirin. Allahu akbar. Wallahi ayat i çuditshëm shumë. Thot Allahu xhelli thot pejgamberit, njëjt më dashur ti. Thot me bova ki. E tham shumë thjesht, me bova ki. Me ron shirk ose në kufër, Allahu krejt veprat kam të asgjësu. Krejt punët e mira që ai ke bote, edhe që e kund para mendoni për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Krejt veprat kam të asgjësu edhe kimë qen prej njerëzve më të humbur. Këtë kërsnin ja qënë Allahu Azza wa Jall pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Edhe pse pejgamberi sa e ka pas garantuar që nuk do të vinë deri këtë gjendje. Nuk do të vinë pejgamberi sa me bushek. E ka pas garantuar, por dietar ka thonë, kjo është, por shkak se Kurani është rruga e jon, është një mësim i madh për çdo musliman, që ku ta lexojmë këtë ajet me kuptuar shumë mirë se nëse pejgamberi sa na më kërcënu me shirk, që ka qenë njeriu më i dashur që ndonjëherë ka ekzistu si përfaqe e njerëzimit, atëherë çdo musliman që vjen pas pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ka me qenë i rrezikuar nga shirku. Dhe çdo musliman që vjen pas pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ka me qenë i obliguar me një obligim të madh që ta njohë mirë besimin e Allahut, njohshmërinë e tij, tauhidin dhe të largohet çdo herë, në çdo formë, në çdo mënyrë prej shirkut. Qoftë shirku me zemër, qoftë shirku me fjalë, qoftë shirku
me vepër. Andaj pra, duke i pas parasysh dy ajete, e pon të shëshme t'i bëjmë disa sqarime paka shumë akademike, po njëtën onë, inshallah, dhe të thjeshta, në lidhje me disa gjëra që i kanë cek djetarët që të nxerrin prej islamit. Njeri nuk mefton vetëm me hi në islam dhe me thonë çdo gjë tash është në regull. Por, duhet friksohemi që pasi që kemi hi në islam, ose pasi që kemi fillu të praktikojmë islamin, të ruhemi prej gjërave që ka mundësi në nxerrin prej islamit duke mos e ndier fare. Andaj djetarët, duke pas parasysh këtë rrezik, në përlibat e tyre të fikhut e ka një kapitull special, në libat e fikhut e ka një kapitull special, dhe në hukmul murtet, gjykimi për atë i cili del për islamit. Qa gjykimi ka i përson? Pastaj, ndër këtë kapitull, cekin shumë raste, shumë njëra, shumë forma që njeri për mes tyre, nëse bie në to, del për islamit. Mirë po, për shakse ato janë shumë të mdhaja, dhe janë shumë ta, sa që disa për djetarve, kër i kanë nëmru, ju kanë dalë ma shumë se 400 mënyra që ka mësi njëri me dalë për islamit. Mi po unë e thamë, që gjdo herë që jeta vjen ma largë Kuranit, dhe më honë gjdo herë që largomi prej Kuranit, qaq ma shumë shfaqet, ma shumë shirkua dhe kufrë. Pra ta djetarë thojnë, sa ma shumë që njerëzit largomi prej mesajit Allahut, aq ma shumë afrohen ndaj ignorancës. Dhe sa ma shumë që afrohen ndaj ignorancës, aq ma shumë ndodh kufri, shirku, bidati dhe gjërat e ndaluara. Për këtë asyje, nëse i marrim edhe sot, pa u bazu që kanë cek djetartë më herët, nëse i marrim edhe sot, i studiojmë llojet e reja të shirkut, do të gjejmë llojet të ndryshme të shirkut, të cilat ndoshta nuk kanë qenë më herët, por kanë ardhur me kalimin e kohës. E unë do të mundohem në këtë ders edhe një ders pas këtij ose edhe dy, maksimum edhe dy derse pas këtij, të sqaroj vetë çështje, të cilat i ka cek dietari i njohur Muhammed ibn Abdul Wahhab, të cilat nxjerrin prej islamit. Mi po këto 10 çështje që tregova nuk janë vetëm këto 10. Këto janë më thon si më të përgjithshme, më të shumta, më të mëdha që ka mundësi me ndodhur tek njerëzit, kur ndryshe forma që njeriu ka mundësi me dal prej islamit janë të shumta. Andaj do të me qenë vigilant çdo herë, me qenë syqel çdo herë, murujt edhe me kërku prej Allahut Azza wa Jall mbrojtje që më na rujt prej shirkut, qoftë i madh, qoftë i vogël, qoftë i fshehtë. Këto janë tre lloje shirkut: i madh, i vogël, i fshehtë. Më na rujt Allahu prej gjithë këtyre llojeve shirkut, prej gjitha llojeve të mëkateve, prej gjitha llojeve dyshimeve dhe prej gjitha llojeve të epsheve, për shkak se gjitha këto kanë të bëjnë me besimin tokë. Thot shekhu, Allah e më shëroft, thot i'lam enda në wakid al islami ashretu në wakid. Dije se gjërat cilat e prishin islamin, gjërat me të cilat njëri ju den nga islami, janë 10. Si shtregova, 10 më të njohurat, që mësë shumë të njërës të bjën të përndryshe, si që thash më herët, djetarët i ka një deri në 400 forma, në 400 mënyra që njëri ju ka mësi me dalë për islamin. Dhe për këtyre 10 thot el-awwalu ash-shirku fi ibadatillahi wahdahu la sharika lah. Qala Allahu ta'ala inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wa qala ta'ala innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi al-jannah wa ma'wahu an-nar wa ma lil-zalimin min ansar wa minhu adh-dhabhu li ghayri Allah kaman yadhbahu lil-jinni aw lil-qabr. Rasti i par apo mënyra e par që nxjerr për islamit është shirku, ortakria në adhurim ndaj Allahut Azza wa Jall. Nëse merri mediton ajetet e Kuranit, dhe kjo do të përsëritet shpesh ndërsa tona, për shkak se mënyra më e mirë për me kuptu fenë Allahut Azza wa Jall është me kuptu librin e tij. Dhe normalisht që kjo pastaj kjo te na nuk është shumë lehtë, për shkak se nuk e dim gjuhën arabe. Andaj është rrugës që të lidhemi më shumë me përkthimin ose kuptimet që janë në gjuhën shqipe të Kur'anit, një që ta kuptojmë sa më lehtë mesazhin e Allahut Azza wa Jall përmes të cilit na drejtohet neve. Andaj nëse e merr shikon Kur'anin, e sheh që banorët e Mekës, mushrikët, ato pabesimtarët, idhujtarët më të mëdhej, nuk e kanë mohuar Allahun Azza wa Jall. As nuk e kanë mohuar fuqinë e Allahut. As nuk e kanë mohuar ekzistimin e tij. Pra, nuk kanë pas problem me njëshmërinë e Zotit si Zot.
e kanë ditë që ekziston. Mirë po ata kanë pas vetëm një problem. Dhe ai problemi ka qenë esencial për mos me qenë ata musliman. Ata kur e kanë adhuru Allahun, nuk e kanë adhuru vetëm Allahun. Ata e kanë adhuru Allahun edhe diçka tjetër, përveç Allahut. Por ata kanë bu puta, edhe e kanë ditë që këto puta s'bojnë dobija, s'bojnë dëm në vetën e tyre. Po kanë mendu që këto puta t'i afrojnë të Allahu. Kanë thonë, ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa. Na nuk i adhurojmë këto puta për diçka tjetër. Përveç se këto puta, këto idhuj na afrojnë neve tek Zoti që është i larti, ma i larti. Andaj, nëse shehu thot, e shirku fi ibadet illahi wahdehu la sharikele. Thot, shirku, orta kria në adhurimin Allahot. Se që kjo është më rëndësi. Nuk është më rëndësi në ekzistimin Allahot. Edhe jo është më rëndësi, mirë po kjo nuk, kjo zakonisht është e pakt. Kjo zakonisht është e pakt, se pak ko njeri që e mohon tërsisht Allahot. Pak ko. Për ata Ibn Tejmir Rahimullah thot, pak thot ko njeri që e mohon Allahon, thot veç nëse ndonë në i përjashtim, thot, atëherë thot është kjo rast dhe mohon jashtë zakonshëm. Për ndyshe edhe ata që e mohojnë Allahon me gjuhët e tyre, ata shpesh me vepat e tyre, dhe mohon detyrohen, detyrimisht me pranu që Allah azzevajel ekziston. Mi po ndoshta për shak me djemasis, për shak mashtrim me shejtanit, dele dhe thot nuk ekziston Allah azzevajel. Mi po problemi është më i madh të ata cilët nuk e adhurojnë vetëm Zotin. Dhe këto njerëz kemi edhe mesin tonë. Këto njerëz kemi edhe mesin tonë dhe do të vjen sharimi i shehut. Për këtë arsye, nëse e shef që këto njerëz janë edhe në mesin tonë, atëherë rëndësia e njohjes këtyre gjërave është më e madhe. Dhe rreziku i këtyre gjërave është shumë më i madh. Thot shehu e bën argument që nuk falet ortakria në adhurimin e Allahut, thot in Allahu thot in Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma dun zalika liman yasha. Allahu nuk e fal shirkun, nuk e fal ortakrin, kurse fal mëkatet e tjera përveç ortakris kujdo. Pra, nëse një njeri vdes jo besimtar, Allahu nuk e fal. Dhe do ta sharron shehu një prej çështjeve të që do të vijë më vonë, do ta sharron edhe rastin e pabesimtarëve. Dhe që në qëfar qëndrimi duhet kemi në ndaj tyre. Pra nëse njëri vdes këtë gjendje, Allahu nuk e falë përsa. Po a ka mundësi, ta është pyetje e cila nxirret pe fjalëve shehut. Allahu a nuk e falë vetëm shirkun e madh, i cili nxirret pe islamit, apo nuk e falë edhe shirkun e vogël, edhe shirkun e fshat. Allahu këtu po thotë në mënyrë përgjithshme, inna Allahe la yaghfiru an yushraka bihi. Allahu nuk falë ortakrin. Që kjo ortakria, ka mos i me qenë ortakria madhe, do më honë shirki madhe. Ka mos i me qenë shirki vogël, ortakria vogël, ka mos i me qenë shirki fshetë që shë përmena së qarena. Allah nuk i falë të trijat, apo vetëm të madhe nuk e falë. Fillimisht, Allahu e falë gjithdo vepër nëse njeri pendohet. Këta penzermi jashtë mos pajtimit. Fillimisht, Allahu e falë gjithdo vepër nëse njeri pendohet. Po nëse njeri nuk pendohet, edhe vdes, atëherë kemi tri raste kur është pyetje për raport me shirkun. Jo me mëkatet, raport me shirkun. E para shirk i madh, e dyta shirk i vogël, edhe e treta shirk i fshehtë. Shirkun e madh edhe ta nxjerrmi, nuk ka mundësi me fal. Allahu po thotë që nuk e fal. A ka mundësi me fal shirkun e vogël edhe shirkun e fshehtë? Dietarët kanë mos pajtim për këtë çështje. Disa dietarë si Ibn Tejmi rahimullahu thotë Allahu azza wa jall, këtë ajet po thotë që nuk e fal asnjë lloj shirku. Andaj personi i cili ka shku te Allahu, dhe kjo është shumë e rrezikshme, se kjo ka mundësi gjithë edhe neve në rrugë këtu. Personi i cili ka shku te Allahu me çfarëdo lloj shirku, qoftë i fshehtë, pra i fshehtë sifatësia. Sifatësia, kjo është një çështje shumë e rëndë që na shumë vështirë kemi të praktikojmë. Domthonë, nëse shkojmë me sifatësi, nëse shkojmë me çfarëdo lloj shirku, nëse shkojmë me besnitëni ndryshme te Allahu, edhe nuk jemi pendu, atëherë për këto sipas Ibn Tejmis rahimullah, edhe disa dietarëve të tjerë për këto mëkate duhet pikëspari të dënohemi në xhehenem, pastaj do të hyjmë në xhenet nëse don Allahu azza wa jall. Domethënë, shirku tjetër përveç shirku të madh, sipas Ibn Tejmis nuk falet. Qoftë i vogël, qoftë i fshat, nuk falet. Patjetër do të më dënojë robi për to, për shkak se Allahu po thotë Kur'an që nuk ka mundësi më fal. Disa dietarë tjerë mendojnë që përderisa falen mëkatet e mëdha, falet atëherë edhe shirku i vogël edhe shirku i fshat. Thoj nga se mëkatet e mëdha, nga se shirku i fshehtë dhe shirku i vogël bëjnë pjesë mëkatet e mëdha. Mi po këto dietarët e parë thonë që këto bëjnë pjesë.
Mirë po edhe na, edhe ju, jemi të një mendimit, edhe na, edhe ju, jemi të një mendimit që shirku i vogël, edhe pse bën pjesë me katërt e mëdhaja, prapa është më i madh se me katërt e mëdhaja. Mund çdo peps informacion, çdo term që përdoren në shariat, në legjislacion islam, shirk, kufër, ke i madh, ke i vogël, hipokrizi, ke i madh, ke i vogël, është më i madh se çdo mëkat tjetër. Domthon më i madh se vrasja, më i madh se alkooli, më i madh se amoraliteti, por derisa është shirk. Çfarë do të qoftaj? Sypacia është më e madhe se këto, se gjitha këto. Për shkak vetëm për një arsye, për shkak se e ke vënë dikën tjetër rival me Zotin. Për shembull, kur je qutash më fal, ose kur e ke vënë një punë të mirë, ose që namaz, edhe ti tu fal, mundohesh me ndresh namazin tënd, mundohesh me rregullu namazin tënd se po të shef një njerëz që është afër teje. Ti me dëshirë apo pa dëshirë, me dëshirë apo vetë dëshirë e ke bëu këtë njerëz rival me Zotin. Se normalisht namazi bëhet vetëm për Zotin. E kur e ke bëu ti rival me Zotin, atëherë çdo mëkat tjetër që e bën njeriu prej pakujdesisë, çdo mëkat tjetër që e bën njeriu prej zullumit që e bën vetes vet, është më i vogël se sa një mëkat me afru krijesën me krijuesin. Por këtë asyje dietarë thonë çdo shirk, çdo kufër, çdo hipokrizi, koftë e vogël, koftë e fshet, është më e madhe se çdo mëkat, edhe nëse është mëkat i madh, përveç mëkatit i cili nxjerr pe islamit. Kjo është çështja e parë. Pastaj shehu e bën edhe një ajet tjetër thotë: "Wa qala ta'ala innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi al-janna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar", ai cili i bën Allahu tortak, i bën shok, Allahu ja ka ndaluar atij xhenetin, edhe ja ka siguruar xhenemin, dhe për keqbërësit, për zullumqarët nuk ka ndimtar. Pastaj shehu thotë: "Wa minhu adh-dhabhu li ghayri Allahi kaman yadhbahu lil-jinni aw lil-qabr". Shehu për këtë llojin e shirkut në adhurim timi dëmëshëm. Nuk kemi të folë për shirkun në mënyrë përgjithshme, imi të folë për shirkun vetëm në adhurim. Por shkak se çka ky shirk është më shumëti prezant në mesin e njerëzve. Qysh për pejgamberëve të parë edhe tash. Dhe pastaj shehu po e bën dy shembuj, cilët janë prezant tek ne. Thotë sikur ai i cili bën kurban për dikën tjetër, jo për Allahun. Thotë për shembull, thotë prën kurban për xhin, për shejtan, apo për ndonjë varr të caktuar. Kjo është prezant tek ne. Shumë prej njerëzve prejnë kurban tek varrët. Tash kur ke dita e Shingjergjit, na dërguan disa vëllezër fotografi për disa qyteteve të Kosovës, njerëz të prej kurban të tyrbet. Kjo automatikisht personin fjalën nxjerr për Islamin. Edhe nëse ka shku të tyrbet mas namazit drekës. Edhe nëse ka shku mas namazit drekës me që dhe për e dhe për islamit. Nëse ka prej kurban për vorin, për një person që ashtë aty, qka do qoftaj, kush do qoftaj, apo ka prej kurban për nejnë shetan, apo o mundu më afrute të vorët për mes ndoj veprët mirë tjetër, jo vetëm kurban, për ndoj kalon pare ose ka bo diçka, duke mendu që kjo vorin dihman, ja largon problemet, ja largon sprovat, kjo person nuk është më musliman. Prandaj është rreziku i madh që tregova në fillim, rreziku i madh në shirkun në adhurim. Por shaka është prezant. Është prezant dhe Allahu aty nuk ka opsion tjetër. Aty opsioni është me qenë musliman apo me dal prej islamit. Andaj njerëz të cilët shkojnë atë shehlep, shkojnë atë fallxhort, i pyesin, i ndëgjojnë ata, edhe ata pastaj i thonë shkojnë prej këtu, prej për filonin, i kanë ato dhe emrat e xhinëve, shejtanëve. I kanë edhe emra të çka prije, një mocë për filan emrin, ai nuk e di çka është ai emër. Mi po ky e din, ky falxhoni çka jep, ja, e din emrin çka është. Ky nëse shkon edhe ndëgjon tash, edhe e prejnë këta, jo për Allahun, për filan shejtonin, ose për filan shehlerin, ose hoxhën, ose që pyetën hoxhëllar, se nuk kanë bëjnë ata me hoxhëllar as pak, atëherë kjo vepër konsiderohet vepër që nxerr personin fjalë prej islamit. Andaj, për neve është e rëndësishme që ta dim pikë pari si dispozit këtë çështje dhe të mundohemi në mesin ton ku jemi që ndikojmë që këto gjëra mos bëhen për shkak se domthonë ja ndalojnë njerëzit e hyrën në xhenet edhe nëse ai mundohet me bë punë të mira. Pastaj shehu
Pasi që i tregon këtë gjëra, fillon me çështën e dytë. Dhe thot, "Wa man ja'ala bainahu wa bain Allahi wasa'it yad'uuhum wa yas'aluhum ash-shafa'ata wa yatawakkalu 'alayhim kafara ijma'an." Dhe ai i cili, lloji i dytë që nxerr për Islamin është çdo person i cili bën mes tij edhe mes Allahut ndërmjetësues. Çdo person i cili bën mes tij edhe mes Allahut ndërmjetësues, thot këto ndërmjetësues i thirr kërkon prej tyre ndërmjetësimin tek Allahu apo mbështetet tek ata. Apo mbështetet tek ata, edhe ky person del prej Islamit me konsenzusin e krejt dietarëve. Von këto çai ka thënë shehu, Allahu mëshiroj, këto janë me konsenzus, domthonë krejt dietarët e kanë njëjtin mendim, nuk ka diçka mendim personali në dietari, të janë gjithë dietarët islam. Andaj, nëse dikush don me bëu një punë caktuar, siç e përmendën pasit të tyrëve, don me prej diçka, edhe ai thotë që unë e thot të bëj këtë punë si ndërmjetësues mes meje dhe Allahut. Kjo vepër konsiderohet shirk që e nxjerr prej Islamit. Apo thot une pe bëj një pun pe marr një person të njohur, të arritur që jam mërmene që është evlio, thot edhe une pe jalo qështet e fejs ose pe mbështet në ati nuk pe mbështet në Allah, edhe kjo është shek që nëzër për Islamit. Për ata djetarët e të vëkullin mbështetjen e kando në dy grupe. Ka thonë mbështetja e cila i mbështet është dikun edhe i thue ti qka të thuish unë jam me ty. Dhe më thonë, i nështrohësh komplet këti personi. Edhe e ndjen, e konsideron ata që çka të vendosaj për ty është e kryme. Që kjo mbështetje, ndoshta juve nuk ju ka rënë me po, po unë kum po, janë disa për grupacione e islame, si kur sufit, për shambëm, ata e konsiderojnë hoxhën e tyre, normal, njëjë, si kur zotë. Unë e vetë për shambëm, kum po. Dhe më thonë, hoxha i tyre nësë ashtë me kilometra largë, edhe i thot diçka për shembull me telefon u kryma veti, ai nuk guxon, ai tu do të fillon mutut me bumi thon ju. Edhe nëse është çështë që nuk ka të bëjë me ta hiç, domethënë është tepër ose nuk ka mundësi me praktiku. Patjetër do të më praktiku. E kjo është forma adhurimit. Por ta ai i cili i bën kështu, i konsideron kështu, mbështetet tek njerëzit në këtë formë, atëherë ky person nuk ka mundësi me qenë musliman. Mirë, po është një lloj mbështetjes tjetër. Dikush mbështetet tek dikush tjetër, duke mos bërë mbështetje absolute, mbështetje plot. Po i mbështetet për ndaj punë, për ndaj çështje ka nevojë mi ndihmu, edhe në këtë formën, këtë llojin e mbështetjes, ky tregohet siç më thon pak nevojtar i tij. E nënçmon veten ndaj atij, e konsideron pak si më çani zotriu i tij. Dietor thon kjo lloj mbështetjes nuk ka shkak që e nxjerr këtë person pe Islamit, por shkak se nuk ju ka mbështetë tërësisht. Nuk e kam mbështetë tërësisht, më alon çdo punë aty, më thon, çka këto ishte kjo kam u bë çashtu. Mirë, po mbështetet duke shpresuar që do të arrijë një të mirë për këtë personi. Atë në këtë rast thonë që nuk ka bërë shek më, por ka bërë shek të vogël. Për shkak se prapë ju ka friksuar këtë. Prapë ju ka friksuar dhe ka shprehur atë nevojën edhe frikën ndaj tij. Për ata në këtë çështje, duke trajtuar këtë çështje dietar, e kanë cekë edhe një çështje tjetër. A lejohet pra njeriu me kërku për i dikujt me bo dua për ta. Kjo është e krejt jashtë të dyja, mi po për shkat lidhjeve që ka me zveti. Për dhe i sa une nuk ban mi u nështru dikuj pe njerëzve, nuk ban mi u friksu në të farformën frikën e zemrës, mu tu që mos kuj ka mundësi me bo diçka ose ashtë i fuqishëm me bo diçka, unë nuk kam mundësi mi u balafaqu këtina, ndoshta më bën ai shef, ndoshta më bën ai problem, domthonë me posa frikën e zemrës, atëherë lloji i tretë është a lejohet me kërku prej dikujt, prej njerëzve, e thonë bën dua për mua. Dhe sa pëjdo ka mos lejohet kjo. Pse? Ti vetë ki mundi me bë dua për veti. Pse po i mbështetesh dikujt kur është i njëjtë sikur ti? Për çka? Bile disa pëjdo ka mos kjo është ndaluar, nuk ka mos qash shirk edhe kufër, ka mos është ndaluar, është haram. Dhe nuk lejohet personi me kërku për dikujt me bu dua për ta. Mirë po, nuk ka çështja shumë e rrezikshme edhe nëse kërkon për dikujt, nëse mendon thonë dietort që personi i tillë është më i mirë, më shumë është në rrugën e Zotit, shpresohet prej tij që i pranohet duaja, me thonë ndonjëherë atë kur bajsh dua për vete lutëm edhe mua.
E këto dietar, sikur që shon Ibn Taymija dhe Ibn Qayimi, e kushtojnë që kur lutet, kur ti thosh dikujt apo personave, bën dua, ai patjetër mund lut për veti edhe për ty, jo vetëm për ty. Patjetër për veti edhe për ty, jo vetëm për ty, për shkak se nëse vetëm për ty, dyqysh po i bën që ti po ke nevojë për ta, mënyrë me një farë forme e mira e ti të arrin ty me një herë. Jo, mi po personi i cili ko qef me bu dua për një vëlla musliman dhe a i kërkon prej ti, atëherë e ban dua në mirë përgjithshme edhe për veti, edhe për gjithë musliman. Kurse shefati, ndërmjetësimi e dinjë gjithë, ndërmjetësimi do t'jetë ditën e kiametit. Ndërmjetësimi është dy lloje, është ndërmjetësim pohus dhe ndërmjetësim mohus. Ndërmjetësimi pohus është ai cili ai ndërmjetësim për cilin kemi argumentin Kur'an edhe hadithet pejgamberit sa, kurse ndërmjetësimi mohus është ky ndërmjetësimi që e cika më herët, me marrën njerëz dvorre, me konsideru vorrë si ndërmjetësues ndaj teje dhe Allahut, apo njerëz emrim, apo me shku te fallxhori, apo me shku te persona të cilët për cilat nuk kemi argument Kur'an ose Sunet, i gjithë ky ndërmjetësim është mohus, domthonë e bune nuk kemi arritur kurrë dhe njerëz kimeron shirk, kimeron në kufër. Po ashtu, të kësa imi të ndërmjetësimi, djetarët e ka ndohë ndërmjetësimin në dy loje për musliman. Ka unë ndërmjetësimi veçantë, special, edhe ndërmjetësimi përgjithshëm. Ndërmjetësimi veçantë është, pejgamberi sa që do të banë ndërmjetësim për umetin e ti. Pejgamberi sa do të banë ndërmjetësim për musliman që kanë hynë xhenet, me hypë ngrada më lartë, do të ndërmjetësën për musliman cilët kanë punë të mira shumë, por nuk kanë arrit me hynë xhenet për ndonjë vepër tyre të keqe, atë do të ndërmjetëson dhe ata nuk do të hinë në xhenem hiç, do të hinë me ndërmjetësimin e pejgamberit sa në xhenet. Pejgamberi sa do të ndërmjetëson për musliman të cilët kanë bërë të mira shumë pak. Saqë siç ka ardhur në hadith pejgamberit sa selam, ata janë ndjekën zjarrin e xhenemit, por për shkak ndërmjetësimit pejgamberit sa do të dalin një ditë prej atij vendi dhe do të hynë në xhenet. Kurse ndërmjetësimi i përgjithshëm apo e shefa'a e përgjithshme është që musliman ndërmjetëson për njëri tjetrin. Kjo është e pohuar Kur'an edhe në hadithet e pejgamberit sa, sikur çast rasti i shahidit, që ka thënë pejgamberi sa, ai që vdes shahid do të ndërmjetëson për 70 persona prej familjes së tij. Në 70 persona shahidi ka në dispozicion me lutë Allahun azza wa xal edhe mishtin xhenet për shkak ndërmjetësimit të tij, edhe muslimanët e mirë që hyjnë xhenet do të ndërmjetësojnë te Allahu për muslimanët të cilët nuk kanë pas mundësi me hyjnë xhenet për më një herë, andaj edhe Allahu azza wa xal do t'i pranon atyre ndërmjetësimin. Kjo është lloji i forma e dytë e cila nxjerr për Islamin. Kurse në këtë dynjë, nëse i kërkon prej dikujt ndërmjetësim, nga se shumë prej vllaznive pyesin, nëse nuk është e lejuar me ndërmjetësimi, atëherë lejohet për mua mi thon dikujt na kryma një punë. A lejohet unë mi thon dikujt kryma një punë se unë s'moj me kry. Ky është lloji ndërmjetësimi. Dietar thon lejohet, mirëpo ky personi që ti kërkon prej ti do të më pasën, ose kjo punë për me qenë e lejume do të më pasë parasysh 4 kushte. Kushti i parë, ati që i kërkon me pasë mundësia i me kryu atë punë, për shambë me thonë dikujna, une po kam nevoj me shku për 2 minuta në meke, për i tashtë, këtu. A ki mundësi me shkuti, që kjo ndalume është. Vetëm nëse bën hajgare, atër nuk ka problem. A me thonë, për një me, a ki mundësi me shku me një punë që e din që a i s'ka mundësi me bo. E di që nuk ka mundësi me arrit. Kjo është ndalume. Bile ka mundësi me arritën me shku edhe në shirk. Dhe kjo ndodhte sufit. Pe ceki këto për shkak se kena sufi në Kosovë, sidomos ka ona Gjakovës. Mon, ata mendojnë që ata shehlerët e vetë fluturojnë edhe natën, shkojnë me minuta në përvendën ndryshme të botës. Dhe kjo është e cekme në libra. Kjo është e cekme në libra, bazë sufive unë vetë, vetëm ka ndodhëm, ka sfrëvu Allah i mi ledzu, se normalisht të libra nuk ka nevojës më ledzu, po më ka sfrëvu Allah i qështu, edhe e sheti dhe më honë që të regojmë për disa personat njohur sufive, thot, e kam po filan venjën, thot, mas disa minutave kanë të regu që jo ashme një shtetë këjtë tjetër, komplet. E nëse personin fjallë i kërton këti me arrit diçka, me ndërmesu me një punë që e din që s'ka mundësi, atëra është ndalume dhe ka mundësi kalon në shirkë. Pra, lejohë ndërmesimi nëse personi që jetë kërku diçka, ka mundësi me bua punë.
një punë dënjohë. Për shembull, ka mundësi me kry qëtë punë, ka mundësi me shku deri në qëtë vend, ka mundësi me shku në... Pa parasysh që e din që mundet me kry, e para, kushti i parë, kushti i dytë me qenë gjallë, pa tjetër me qenë gjallë, nuk u zonë mi kërku diçka të vdekurit, kush do të qoftaj. Kushti i tretë, me ditë personi që pri kërkon, ti që jetu i kërku, me ditë që kjo kërkesa, që kjo ndërmjetësimi jot, është vetëm shkak. Është vetëm shkak. Dhe nuk është ajo farë levisi kryesor i çështjes. Dhe më thonë personi që jetu i thonë ti, nuk ban ti me pas bindje nëse kërkon prej ti diçka, mi thonë që kry ma që të punë ati me thonë ma si e thash ti na kjo punë kry. Ja. Ja, çka do qoftaj? Çfarë do dhërate që ka arritaj, ti duhesh me di që ai vetëm shkak. Ka mundësi, Allah azhë nuk i jep suksesa dhe nuk mundet me kry. Do të me pas që të mos më mbështet komplet, se kjo i bjen mbështetje komplet që të një krijes. Për këtë arsye dietarët edhe këta e kam nuk kusht që atë ndërmjetësuesin ose ata që ta kryjnë punën ty me pas ti bindin që është vetëm një shkaktar. Nuk është ai levisi ose ai ndikuesi kryesor i punës. Ndikuesi është vetëm Allahu azza wa xal. Edhe rosti i apo kushti i katërt është që personi në fjalë me qen prezant. Mos me kërku prej dikuna kur nuk është ai prezant. Për shembull, me mendu që nin dikush apo sikur që bojnë disa njerëz përmes disa metodave të reja që kanë dalë tash, mundohet me komunikuar me dikën shumë lart pa asnjë mjet komunikimi, thotë jam të komunikuar me njerëz. Kjo normalisht nuk është e vërtetë. Ai komunikon me gjin, përmes e gjinëve, ndashti ka mundësi me komunikuar me dikën tjetër, po ai normalisht nuk mund me komunikuar. E kjo është, edhe kjo është, domthonjë, një prej kushteve që personi që kërkon prej ti ndonjë punë, ndonjë ndërmjetësim, me qenë prezant. Pra katër kushte. Me qenë prezant, me pas mundësi me kry. Treta. Me qenë gjallë. E katërta. E cekon prezant. Prezant, me pas mundësi me kry. Me qenë gjallë. Ha, qashtu. Po, vetëm a shkak. Dhe më thonë, nëse kërkon për dikun e din, menjën tonë dhe në zemën tonë që ai vetëm shkaktar për këtë punë, nuk është ai ndikuesi kryesor. Ndikuesi kryesor është Allahu. Por ata nëse i thu dikujt që kryet këtë punë, nëse don Allahu kryet, nëse s'don Allahu, smohet me kry. Kjo është sa i përket ndërmjetësimit të njerëzve në këtë botë. Dhe lloji i tretë që shehu ka cek që nxjerr për Islamin është me lem yukafir al-mushrikina aw shakka fi kufrihim aw sahha madhhabahum kafar. Edhe kjo është shumë prezente tek na. Thotë shehu, ai i cili nuk i bën pabesimtar pabesimtarët, a i cili nuk i konsideron pabesimtar pabesimtarët, apo dyshon në mos besimin e tyre, apo e konsideron të vërtet fejnë e tyre, tërpe islamit. Pra, a i cili thot, krishtet, jahudit janë vlazni ton, na imi njejt, na i kemi një fej, kjo është prej Allahut, kjo me kitë fjallë dërpe islamit. Do të cekim ma vonë, se ndoshta nga njëherë ku përham del për islamit, juve për dokot pak si rezekme. Do të cekim ma vonë kushtet kur ka mundësi njeri me dal për islamit. Mirë po, si regull, djetarët e kanë cekë se aji person i cili. Nuk u konsideron pabesimtar. Apo dyshon që janë pabesimtar. Për shembull, dëgjon ndoshta edhe për pleshve që janë xhami, thojnë, për disa personalitetet një ora, thojnë, ka bu punë mira, ku me ditë nashti ashtë në xhenet. Po ai krishter ka qenë o haqji, thot, po, nuk dihet. Kjo është dyshim. Me dyshim kjo është ashtë kufër. Sko dyshim. Vetëm me dyshim kjo është ashtë kufër. Nëse e ki që dyshim, ose mendon se dikush që jashtë islamit, ka mundësi me shpëtu, për shak punëve tina, atëre krejt Koranin e ke qitë tokë. Nëse ashtë qështu, atëre nuk ka pas nevoj marë Koranin hiqë. Nëse dikush mendon që ka mundësi dikush me shpëtu, që nuk është musliman, edhe ka bën ai punë, edhe ka vdekur në besimin e tij që do të shton te Allahu se ka bën punë të mira, atëherë krejt Kur'anin ai nuk e ka kuptuar dhe ka qit poshtë krejt, komplet. Se çito persona bile krishterët apo jehudit, para se me ardhën, Kur'ani kanë qenë më të mirë se janë tash. Ka qenë besimi i Trinitetit, mi po nuk kanë qenë shumë çorte që tash ekzistojnë. Ato me kalimin e kohës kanë bën ndryshime edhe më shumë. Kanë bu devijime edhe më shumë. Andaj sikur dikush vetë kënë dyshim këtë qashtje,
Atëherë kjo i bjen që Kurani s'ka pas nevojë marr. Kurse Kurani ka kryesorë për mi luftu këto gjëra. Për ata Allah xhallahu te lekat kethara alladhina qalu inna Allah thalithu thalatha. Kan bu kufër, e kan mohu Allah ata që kan thonë Allahu është 3. 1 i treti. Në shumë ajete të tjera. Shumë ajete të tjera. E tash kjo është prezente tek na. Shumë për njerëzve përmeni personalitete ndryshme edhe thonë masi ka bu punë mira, ndoshta pështon të Allah. Po mi po qesim e ka pasaj. Për ata pejgamberët tanë për këto persona cilët janë këtë gjendje, janë këtë besim, jashtë besimit islam thot mirat i marin këtë bot. Pejgamberët tanë thot Allah nuk i bën padrejtësi kërkujt. Nëse kanë bën dë një punë mirë, e kanë marë, dhe mënë Allahu për shak punëve të mirë, nëse për shakëm, një krishter, ka bo bëmërsi ndaj kushis, i kanë dimu, apo ndaj ndonjë dvarë përit, apo ndaj ndonjë jetimi, Allahu për shak se bëmërsie, ka mi adhon ati një të mirë tjetër në këtë dënjo. I jep dishka, ja leton punët, i ndihmon, dhe mëhon, ka me marë e qash problem, kurse në botën tjetër, nuk ka kur një farë hise. Kurse në botën tjetër, nuk ka kur një farë hise. Mi po këtu, këtë çështje do ta potencoj një gjë. Nëse çdo person që është jashtë islamit vdes në atë gjendje, ne themi që çdo person i cili vdes i jo musliman është nuk është gjenet, as në xhenem. Mi po nuk guxojmë. Kjo është me akidën e Ahlusunnetit dhe Xhamatit. Nuk guxojmë me thon filan personi është në zjarr, filan personi është në zjarr, filan personi është në zjarr. Për shka? Për shka është gajb, është e panjohur. Ka mësi i thonë djetarë taj në minutin e fundit të pëndu. Edhe ka thonë shahadetin. Ka mësi, a ka mësi kjo mendovë? Ka mësi mendovë? Para se me vdekë ka thonë shahadetin. E nëse e ki një person caktum që ka vdekë me një gjendje dhe më thonë jashtë islamit, nuk gudzo me thonë që ashtë në gjarë në gjahenemit. Mirë po thu që gjdo person i cili vdesh jashtë islamit, ashtë gjarë në gjahenemit. A kuptu të dalimin? Nuk po gjithme gjdo person i cili vdesh jashtë islamit, ashtë në gjarë në gjahenemit. Kurse me thonë filoni asë zjarë, filoni e gjenet, në në këtë punë ndurë. Se në këtë punë ndurë tonë. Kjo është dhe më thonë njërë përgjithme. Ajo që deshta me thonë në fund është shumë për njëzve, shumë për gjemateve, sidomos pleqve në gjami kanë dyshim, ose nuk kanë njohuri shumë, sidomos këtë pikën e tretë. Dhe më thonë, shpesh ndodhë që për disa persona që stash me herët, thonë që ka mësi më konë gjenet, bile disa pëjtu në thonë që si mësi në që kënë gjenet, asun si jam gjenet. Kjo është kufër edhe ma i ma. Me thonë këtë fjallë është kufër dhe mund del për islamit edhe ma shumë, mirë po duhet e kemi parasysh. Tash këta që e tha më fund, këta më banë e menë ma mirë se gjdo gjithë që e thash dheri tash. Këta që e thash tash fund, më banë e menë ma mirë se gjdo gjithë që e thash dheri tash. Na, edhe pse njerëz binë këto gabime, këto kufre, na nuk guxojmë të thonë që filoni është qafir, filoni nuk ka qafir. Ta keni parasysh. Ta keni parasysh. Kjo si vepër e nxjerr për islamit. Kjo si vepër me shkum ju lut vorrit e nxjerr për islamit. Mi po kur është puna me dhon dispozitën, me dhon gjykimin, këtu pastaj vin disa çështje tjera, janë transmetime që duhet praktikohen, për shembull me ditën ai personi a ka qenë ignorant, ai ka arrit argumenti. Nëse ka ardhë dikush e ka polemizu me ta, e ka tregu argumentet, edhe ai nuk u bind atëherë, ai ka mundësi me dalë prej islamit. Mirë po ajo që është prej neve, që ka kërkohet prej neve është që mi ditë cilat punë nxjerrin prej islamit. Mi janë tregu tjerve, kurse gjykimin, mos me marë shumë, mos me shti shumë në praktikë. Për shembë me thonë që filoni ti tregova që nuk banë mundësi rreth vorëve, nuk banë me kërku prej vorëve, pa ai nuk u mungoj, ai është qafir. Edhe tina i kalzova që krishterët janë kështu, aja pet kështë dushime dhe aja është qafir, edhe të shani si cili, do i bojnë këto qafira, do këto dhe metën dhe më thonë, metën veç këtë gjamis, në ashtë i veç një grupe e gjamis që janë muslimat tjertë, kjo nuk lejot. Nëse është pyetje dikush, nëse është e nevojshme dikush me shpallë dikan qafira, e shpallin hoxhallart, ose e shpallin gjykatësat islam. Ose e shpallin domethënë studentat e dijes që mblidhen edhe shohin që një person me të vërtet me punët e veta ka dalë pe islamit, mirë po ajo që duhet me ditë sicili pe neve është me ditë çto punë që nxjerrin pe islamit edhe më ukazon njerëz, më thonë o vllazni, o xhemat, o kojshi, o çka do koftaj, o bab, o nun, kjo punë nxjerr pe islamit. Nëse i vënë çdo ti ki mundsi desi jo musliman. Mi friksu njerëz, mi ukazon realitetin,
Mirë po, jo mu zhytë shumë gjykime, për shkak se nuk në takon, nuk në takon neve me gjyku ndaj poplit, për shkak disa rrethana dhe arsyeve që i përmenda më herët. Lusë Allah në zëvë gjëtë që të në breqet nga jo që e thamë, në bëjtë të dobishëm për poplin tonë, për familje tona, për vendin ku jetojmë, në vetë disaj me përgjësin që kemi ndaj veteve tona, ndaj familjes tonë, ndaj rrethit ku jetojmë, dhe të në bëjshëm bëltirë të mirë për gjdo njeri cili në dëgjën, gjdo njeri cili ashtë pra neve dhe gjdo njeri cili përfiton për neve. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum, alhamdulillahi rabbil alamin.